Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Lidhja e tyre bëri bujtë të madhe në showbizin roz, po flasin për lidhjen e Lumbar Saliut dhe Kader Kicajt. Çifti u njoh brenda shtëpisë së famshme në Kosovë dhe e vazhdoi lidhjen edhe pas përfundimit të këtij spektakli, por me sa duket gjërat nuk ecën ashtu siç pritej. Çifti u nda dhe tani më secili ka rrugët e veta. Ish banorja, Kader Kicaj ka disa ditë që po shijon udhëtimin në Stamboll. Bukurosha për përgatitjet për projekte të reja, të cilat deri më tani kanë lënë surprizë duke mos dhënë shumë detaje. Ditën e djeshme ja publikoi 3 fotografi duke ekspozuar trupin e tonifikuar, e veshur me një fustan të zi të qartë dhe pjesa e belit, bukurosha dukej fantastike. Si gjithmonë, ajo mori mjaft komente pozitive nga fansat, të cilët ajo i mban të informuar çdo ditë për aktivitetet e saj profesionale për edhe ato personale.